Përshëndetje të dashur teleshikues, po fillojmë lajmet në televizionin 4+. Aksidenti rënd me vdekje ka ndodhur sot në orët e para të mëngjesit në aksin rrugor Divjak Lushnjë. 44 vjeçari humb jetën pasi automjeti përplaset me motorin që ai drejtonte. Gjithashtu plagoset rënd shoferi automjetit. Aksidenti rënd me vdekje ka ndodhur mëngjesin e sotëm në aksin rrugor nacional Divjak Çerm. Mjeti tip furgon me targa AA893HC ka qenë duke udhëtuar nga rreth rrotullimi i Çermës drejt Divjakës dhe ka përplasur një person që udhëtonte me motociklet. Nga përplasja ka mbetur i vdekur Gëzim Alpiçi, 45 vjeç, drejtuesi motocikletës, ndërsa drejtuesi furgonit Qamil Osmani, 22 vjeç, është në gjendje të rëndë dhe u dërgua në spitalin e traumës në Tiranë. Policia në vendngjarje dokumentoi shkaqet e aksidentit, i cili ka ndodhur rreth orës 5:15 të mëngjesit në kushte errësire në rrugë. Furgoni ka dalë nga rruga pasi ka përplasur motocikletën dhe ka shkulur edhe një shtyllë të tensionit të lartë dhe ka përfunduar shumë larg. Një banor në afërsi të vendit të ngjarjes pohon se mjetet ecin me shpejtësi të lartë dhe është frikë të dalësh në rrugë. Tu hesi makinët pa hasar. Një zonë banuar, që këtu lëviz më tanë dhe këti, këta hesin se kur të ketë privatin e vetë, se u s'ka makinët për fare fare. Shumë shpeci, shumë shpeci. E të policijë du të tjetë, që janë shkendër banuar e ba. Ne nuk dalim do të këtu. Do rri unë aty me i kam i cëpë motor, që kam e letën me siguracion në gjitha, do pres, ata vringlojnë. Shumë shpeci. Aksi rrugor rreth rrotullimi i Çermës Divjak është rekonstruktuar një vit më parë dhe fluksi i mjeteve që e përshkojnë është i lartë. Fermerët e Povelcës dhe Darzezës protestuan sot se ndotja nga kolektori i Levanit po u sëmur bagtit dhe po than 10 hektar tokë me perime e shalqi. Ata janë të shqetësuar edhe për ndotjen e bregdetit se ujrat e këtij kolektori po e ndotin. Ndotja alarmante e kolektorit të Levanit ka ngritur paraditën e kësaj të njëjtë në protest 10 fermerë të Povelcës e Darzezës. Ata pohojnë të indignuar se shkaki ndotjes janë stallat e kafshëve që ndodhen pranë dhe që shkarkojnë të gjitha mbetjet organike në ujrat e kolektorit. Sipas banorëve, kjo situatë që vijon prej më shumë se 20 vitesh është kthyer në shqetësimin më madhor të tyre, pasi po u sëmuren bagtit, ndërkohë që me 10 hektar tokë me perime e shalqi po thahen se në kolektor derdhet dhe uji i kripur. Ujt i ndotur vjen nga stalla e derrave. Kjo e gjithë është urin e stalla e derrave. Këtu janë shumë fermerë që mbajnë blektorin dhe gjatë gjithë vitit pinë urinën. Të gjithë blektoria këtu është me probleme shëndetësore. Veç kësaj, ne po na fillon turizmi. Ne kemi investuar në det dhe asnjë turist nuk vjen në këtë gjendje që është uj këtu. Ujt është i ndotur. Na i ka zemë, parku mua lopa mëngordi, para 2 javësh. Po se se na se mëngordi, unë se jam doktor. Po mëngordi lopa mua. Ta shi, këta thonë, po mirë që punë. Po ujtë e kripur që na vjen gjikëtia, se ku hapet, se ku betë, unë nuk e di. Atër e cili është problemi ju? Problemi imi është imi, edhe këtyre. Që ujtë e shi i ndodur, a ndekë, se këtu, për këtu kanar kota për mua. I këte kanalet e ty ta shikoj. Fermerët dhe blektorët kanë probleme për pjesën e ujtë, për vaditje, për të gjitha gjerat. Ujtë është me krip, gjeni, beni, situatën, se di qa betë. Shikojni vetë, nga vjenë, nga zvjenë, beni analiza, zveni analiza, pjesa, se nga vjenë, ta gjenë institucionet. 30 hektar shalqin Darzezës, ne fermerët e Darzezës, plus misre, jonë, qaqena, të tjerat. Ujtë është, si shtanë, pra forësit vinin ndotur, një, e dyta, vinë na Gjoli Sema i të ndi, që heqin i drovore tu, nuk heqin e i drovore i Sema, ne tërë kripa vinë këtu. Edhe ujtë e vjosës nuk qohet. Kure duhet ujtë e vjosës ne? Në Qeshorë, ku ne shesim prodhimin, apo në Korrikë? Kam 200 kokdele, kam 5-6 hektar jonç, dhe kanalet janë të thara. Plus, kjo ujtë, si që shikoni vetë, është urinë, nuk është ujtë. E vina sta dhe derëve. Unë duhet vadis jonçën, s'ka me qa vadis. Sepse kjo e thanë, nuk e benë.
Banorët shprehen gjithashtu se shqetësues mbetet edhe fakti se uji i ndotur që ndodhet në këtë kolektor tërhiqet nga hidrovori Darzezës dhe derdhet në det duke ndotur edhe Bregdetin, i cili për pak ditë do të presë plazhistët e parë dhe turistë shumë. Në prag të sezonit turistik kjo ndotje do të sjellë edhe largimin e pushuesve, kanë thënë ndër të tjera fermerët, teksa apelojnë një zëri që kjo situatë të zgjidhet sa më shpejt. Vidhnin automjete luksoze në Zvicër dhe më pas i trafikonin në Shqipëri, nëpërmjet falsifikimit të dokumenteve. Policia identifikon dhe shpall në kërkim autorët. Sekuestrohet një automjet luksoz T-Benz prodhimi viteve të fundit me vlerë rreth 100.000 euro. Një grup i organizuar me disa shtetas vidhnin automjete në Zvicër dhe më pas i trafikonin në Shqipëri. Specialistët për hetimin e trafiqeve të paligjshme në bashkëpunim me specialistët e sektorit për mbështetjen operacionale, bazuar në informacionet e siguruara nga inteligjenca policore, kanë bërë të mundur identifikimin e autorëve të dyshuar dhe shpalljen e tyre në kërkim. Konkretisht u shpallën në kërkim shtetasi shqiptar AM 36 vjeç, shtetasi rumun VC 37 vjeç dhe dy shtetasit malazez SH 32 vjeç dhe SH 27 vjeç, vijon puna intensive për kapjen e tyre. Nga hetimet e deritanishme, dyshohet se këta shtetas, në bashkëpunim me njëri tjetrin, vidhnin automjete në Zvicër dhe më pas falsifikonin dokumentet e automjeteve për t'i trafikuar në Shqipëri me qëllim shitjen. Policia ka sekuestruar një prej automjeteve të vjedhura nga këta shtetas, automjet luksoz tip Benz, prodhimi viteve të fundit me vlerë rreth 100.000 euro, dhe vijon punën për gjetjen dhe sekuestrimin e automjeteve të tjera të vjedhura dhe të trafikuara në Shqipëri nga ky grup. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm fier për veprime të mëtejshme. Protesta e organizuar nga rithemelimi para Bashkisë së Tiranës ka shkaktuar kaos. Protestuesit hodhën mol, flakadan, molotov në drejtim të bashkisë dhe tentuan të futen në bashki duke u përplasur me policinë. Duke dhunuar qytetarët. Dalni! Dalni në mënyrë të menjëhershme dhunën ndaj qytetarëve. Mos u ktheni në shërbtor sa i bandi kryet. Protesta e radhës e thirrur nga rithemelimi nisi në orën 11 sot para Bashkisë së Tiranës. Protestuesit hodhën mol dhe flakadan në drejtim të bashkisë, ndërsa këshilltarët e opozitës tentuan të futen në bashki, pasi duan të marrin informacion në lidhje me kërkesën e tyre për të mbledhur këshillin bashkiak për çështjen e drejtorëve të arrestuar. Kjo gjë ka shkaktuar kaos para Bashkisë së Tiranës. Protestuesit e indignuar janë përplasur me policinë, ndërsa kanë hedhur molotov drejt godinës, duke shkaktuar kështu zjarr. Ata gjithashtu kanë tentuar që të hapin gardhin metalik, duke shkallëmuar atë dy herë. Protestuesit e quajtën kryetarin e Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj hajdut dhe kërkojnë me thirrjesh dorëheqjen e Veliajt. Situata precipitoi deri në ndërhyrjen e forcave të ndërhyrjes së shpejtë. Policia ka vënë në pranga një shtetas për plagosje dhe po procedon në gjendje të lirë 6 shtetas të tjerë për veprat penale të ndryshme. Shtetasi i shpallur në kërkim, Duelim Kambera, i 49 vjeç, u ndalua nga specialistët për hetimin e krimeve të stacionit të policisë Patos, pasi gjykata e Fierit e ka dënuar me 4 muaj burgim për veprën penale plagosje lehtë me dashje. Në vitin 2017, ky shtetas ka dëmtuar me mjet prerës së pat shtetasin OM. Po këta specialist referuan materialet në prokurori ku nisi procedimi në gjendje të lirë për shtetasin BK 45 vjeç banues në Patos, pasi dyshohet se për motive të dobta ka goditur me grushte një shtetas 34 vjeç. Ndërkohë specialistët për hetimin e narkotikëve të DVP Fier referuan materialet në prokurori ku nisi procedimi në gjendje të lirë për shtetasin OH 26 vjeç banues në Fier, pasi nga kontrolli fizik ju gjet dhe u sekuestrua një sasi e vogël, lëndë narkotike cannabis sativa dhe një grirëse plastike. Përsëri specialistët për hetimin e krimeve kibernetike të DVP Fier reaguan për abuzimin në rrjetet sociale ndaj shtetases MZ 23 vjeçe, banuese në Fier, e cila dyshohet se ka fyer nëpërmjet rrjeteve sociale një shtetase 20 vjeçe. Materialet u referuan në prokurori ku nisi procedimi në gjendje të lirë për këtë shtetase. Kurse specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit të policisë Lushnjë referuan materialet në prokurori ku nisi procedimi në gjendje të lirë për shtetasit AC 56 vjeç, pasi ka kryer punë
punim ndërtimi në subjektin e tij pa leje. SH 19 vjeç banues në Kolonjë, pasi dyshohet se për motive të dobta ka goditur me grushte një shtetas 14 vjeç. DB 37 vjeç banues në fshatin Çuka Siri, pasi dyshohet se ka ushtruar dhunë psikologjike ndaj bashkëshortes së tij, e cila u pajis me urdhër mbrojtje. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm fjer për veprime të mëtejshme. Këto ishin lajmet tona për sot. Lajmet i gjeni dhe në internet në website-in 4plusmedia.tv. Miropafshim.